Një debat me temë politikat publike nga perspektiva e grave është mbajtur në Gjilan, ku morën pjesë kandidatët për asamble komunale, aktiviste, gra të përfshira në biznes, të reja e studente nga ky qytet. Qëllimi i këtij takimi ishte të diskutohet për problematika dhe vështirësitë të grave në fusha të ndryshme të jetës, politikë bërjes, punësimit, fuqizimit të tyre ekonomik, çështje të trashëgëmisë, barazisë gjinore dhe të tjera. Sipas Reze Abdullahut nga revista Barazia, ideja e projektit është identifikimi i barierave bazë të grave të cilat mund të adresohen përmes politikës, me theks të veçantë në zonat rurale, aty ku bëhen më shumë shkelje. Na jemi mblet këtu për me identifiku politikat që e vështirësojnë, domethënë gjana që e vështirësojnë jetesën e vajzave edhe të grave, kryesisht atyre në zona rurale edhe provinca. Për shembull, prej debateve dhe diskutimeve të mëhershme që i kemi trajtuar na për qendra të tjera të Kosovës, kanë dalë disa gjana që janë kanë kogja të fakshme dhe cilat na mundemi me i marrë dhe me shtru trysni ose presion me një farë mënyre, në mënyrë që këto qashje që na inicieremi me i adresu si politika lokale, domethënë që e përmirësojnë jetesën e vajzave dhe të grave në ato qendra. Paneli u përbën nga kandidatet për asamble komunale në Gjilan, Vjolca Gagica Matoshi nga AKR, Arjeta Regjepi nga Vetëvendosje, Hyksel Gjinolli nga PDK dhe Fitore Isufi nga AAK. Zyrtarja për barazi gjinore në komunën e Gjilanit dhe aktiviste e Kamoçme Drita Klaiqi vlerësoi lart për kushtimin dhe rezultatet e grave në çdo fush, kurse theksoi linjën buxhetore për gruan. A keni mendu që buxhetimi gjinor, e cila është një temë më kryesorja, e cila ende është e pa e i qartë, për shumicën e juve që jeni këto dhe për mu ka qeni pa qartë, se deri momentin e fund, në kam qenë takime, shka ishte kja buxhetimi gjinor? Është ndarja e buxhetit të barabartë për gratë e për burra. Çka do të them? Në shumë e parave që ndahet buxheti në qendror, ndahet edhe në pjesë në kuvendet komunale. Mirë po, asnjëherë deri tash se keni pas mundësinë me pas një pjesë buxhetit ndamur për buxhetin gjinor. Më i më dhan informatën shumë të gëzueshme që komuna Gjilanit për të parën herë i ka dha 6000 mjet, ata nuk janë shumë 6000 euro. Po i keni ju, zojat e nderuara, cilat keni me qenë nesër përfaqësuese në kuvend, përfaqësuese zërit ton këtë qytetarëve që i presni për jush. Në këtë pikë, kandidatja Arjeta Regjepi tha se qytetarët me tekst të veçantë gratë duhet të jenë pjesëmarrëse kur bëhet ndarja buxhetore, që të japin propozimet e tyre dhe të shpalosin kërkesat. Jo vetëm një femër që në politikë dhe të mbroj politikat e partisë për cilës vjen, po esenca përderisa je femër dhe je në kuvend, është që të mbrojsh të drejtat edhe të kërkosh për gratë subvencione, para ku ndihmon ato t'ja vlerësojmë jetën e tyre. Njëra prej ideve edhe kërkesave të mia personale që kanë veçuar të armën, është që gratë të marrin pjesë në dëgjimet publike kur bëhet ndarja e buxhetit. Ndërsa kandidatja Vjolca Gagica theksoi se vështirësit janë edhe më të mëdha për grua në zona rurale, e që si pasaj, fatkesisht janë lënë anash nga institucionet. Të jemi të bashkuara dhe me të vërtet të shtjellojmë këtë problem, pasi që vite me radhë e kemi bërë këtë, unë mendoj që zëri i parë që do t'jemë për femrën, do t'angris këtë qështje. Me keqardje po e theme, debatojmë sa herë, se do të shkojmë pranë tyne, do të bëjmë diçka për to, po me të vërtet nuk jemi ashtu të mobilizuara të gjithë panvarsisht partive politike të mobilizojmë dhe të kërkojmë nga to çfarë halle dhe çfarë derte balafaqohen ato. Ndërsa Hyksel Gjinolli nga PDK theksoi aspektin ligjor, për çka tha se ligjet në Kosovë janë të mirë menduara, por që nuk zbatohen. Grat janë të zonja edhe të udhëheqin familjen, edhe të jenë shtyll e familjes, ne duhet të jemi edhe të vetëdijshme, dhe ne duhet të jemi definitivisht të zonja të njohim ligjet, sepse shteti jonë i ka ligjet për barazinë e gruas, por ne duhet t'i dim, t'a kalojmë hendeko
duke i njohur gjërat, t'i prekim ato dhe t'arim aty ku dojmë. Kurse kandidatja tjetër për kuvend komunal në Gjilan nga radhët e AK-s Fitore i Sufi, shtoi se gra duhet të kenë më tepër guxim dhe t'arrisin përfaqësimin dhe rolin e tyre në vendimarrje. Mendoj se duhet të kemi guxim sa më shumë edhe ne si të reja, jo vetëm si gra, të angrisim zërin dhe të kemi përfaqësim sa më të madh, sidomos në vend institucione dhe për vende vendimarrëse. Nga grat, aktivistet e studentet u dhan mendime të shumta për çështje gjinore e për problematika, por ndër të tjera u dhan edhe rekomandime e ide në përmirësim të aspektit gjinor, synimit të kërkuar, vlerësimit e barazisë gjinore, si zbatimi ligjit, ligjëratave disuese e informative mbi aspektet të ndryshme të të drejtave të grave, krimi i kushteve të përshtatshme për arsimim, punësim e aktivizim të grave, si dhe rritja e përfaqësimit të tyre në institucione, përgjegjësi e ndikim në vendimarrje. Debati në Gjilan është pjesë e serisë së diskutimeve të cilat po mbahen edhe në 7 komuna të tjera të Kosovës. Ky debat u realizua nga revista Barazia, i mbështetur nga Fondacioni Gjerman Frederik Ebert Stiftung me zyre në Prishtinë.